Ditën e djeshme në 19 maj 2025, në burgun e Fushkrujës, Qani Hamit Muça, një qytetar i varfër dhe i harruar nga institucionet, i dha fund jetës së tij duke u vetvarur në tualetin e dhomës së paraburgimit. Ai nuk ishte vetëm një i paraburgosur, ishte viktime e një zinxhiri dështimesh institucionale që duhet të trondisin çdo ndërgjegjje publike. Historia e tij është tragjike dhe alarmuese. Shtëpia e Muçës u shem nga IKMT-ja, me një akt që shpesh ndodh pa transparencë, pa ndershmëri sociale dhe pa zgjidhje alternative për familjet e prekura. I dërmuar nga humbja e strerës dhe i zhytur në dëshpërim, ai reagoi dhunshëm ndaj forcave të ndërhyrjes, duke qelluar me armë një inspektor, një akt i rënd por i lindur nga një krizë e thellë jetësore. Nga ai moment nisi një trajtim që nuk ngjante me drejtësinë, por me një ndëshkim, arrest, paraburgim dhe më pas braktisje në një sistem që nuk e njohu kur si një njeri në nevojë për ndihmë psikologjike, por vetëm si një dosje për t'u firmosur. As policia, as prokuroria, as gjykata dhe as drejtoria e burgjeve nuk reaguan si duhet për të kuptuar gjendjen e tij emocionale, pas një traume kaq të madhe. Kjo vetvrasje nuk është thjesht një rast i izoluar, është pasqyrë e një shteti që ka më shumë fadroma se sa ndihma sociale, më shumë pranga se psikiatër, më shumë zyrtar që firmosin se sa njerëz që dëgjojnë. Një sistem që ndërton mekanizma për të shtypur qytetarin e brisht, jo për ta mbështetur atë. Kjo ngjarje kërkon një hetim të thelluar dhe të pavarur, për të analizuar çdo hallk të këtij zinxhiri institucional që dështoi të parandalojë një tragjedi, sepse nëse drejtësia nuk arrin të mbrojë jetën, atëherë nuk është drejtësi, është indiferencë e strukturuar, është abuzim i heshtur me pushtetin. Qani Muça nuk duhet të vdiste në qeli, ai duhet të dëgjohej.